Përshëndetje, jemi të kuar në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra kundër të tjera, sot do të ndiqni. Ish kryeministri të Shqipërisë Fatos Nano ju dha sot lam të mira e fundit. Në ceremoninë shtetërore të organizuar nga Këshilli i Ministrave, morën pjesë qytetar, miq e kolegë. Në nder të figurës së tij, qeveria ka shpallur ditën e sotme ditë zie. Strukturat vendore të bujqësisë në bashkinë e Dropullit kanë ngritur një grup pune për përballimin e përmbytjeve gjatë stinës së dimrit. Janë zbrazur rezervuarët dhe janë pastruar kanalet kulluese. Dhjata e re botuar në Shqip në Selanik të Greqisë në 1827 do të vijë plot bazuar në dorëshkrimin origjinal të Vangel Meksit. Kjo iniciativë është marrë nga akademiku i diasporës Dori Qirjazi. Lajmin profesori e ndau gjatë leksionit të mbajtur në Universitetin e Gjirokastrës në kuadër të projektit të ri. Shtëpia tradicionale e mësuesit në pension Mihal Dako në Dervician tashmë do të jetë selia e shoqatës kulturore Dervi. Antarët e shoqatës, por edhe të ftuar të veçantë, morën pjesë në inaugurimin e shtëpisë së Dervit. Ju njohim tani më gjerësisht. Ish kryeministri të Shqipërisë Fatos Nano ju dha sot lam të mira e fundit. Në ceremoninë shtetërore të organizuar nga Këshilli i Ministrave morën pjesë qytetar, miq e koleg. Në nder të figurës së tij, qeveria ka shpallur ditën e sotme ditë të zie. Fatos Nano nuk është më. Ceremoniali shtetëror për ish kryeministrin socialist dhe liderin liberal të së Majtës bëri bashkë në Pallatin e Kongreseve të Majtë të djathtë, politikan të vjetër e të rinj, miq e bashkëpunëtor në 72 vitet që jetoi. Bashkëshortja e tij Joana tha se Nano kishte një zemër të madhe që dinte të falte, të mirëkuptonte dhe të donte me gjithë qenien e tij. Ai kishte një zemër të madhe. Një zemër që dinte të falte, të mirëkuptonte dhe të donte me gjithë qenien e tij. Hakmarrja ishte një cilësi të cilën ai jo vetëm nuk e kishte, por nuk pranonte ta njihte. Më së miri, këtë e dëshmoi në periudhën kur e drejtoi qeverinë me një herë pas burgimit pa drejtë, kur vendi ishte në prag të përplasjes më të madhe civile. Ishte sjellja e tij që rindërtoi atë që edhe pse nuk duket, është thelbi i jetës së një vendi. Paqja sociale. Sokoli, djali i tij, ndërsa shpreu mirënjohjen për çdo shqiptar që u bashkua me dhimbjen e tyre, tha se Fatos Nano besonte se politika shkonte përtej luftës personale. Ai ishte i butë dhe tolerant, por i ashpër dhe i drejtë kur kërkohej vendimarrje. Ai ngrinte ura, nuk ndërtonte mure. Ai mbodhi ide, kulturë dhe qytetari. Ishte i butë dhe hokatar. Tolerant me gjithë kënd që mendonte ndryshe, brillant në argument, i ashpër dhe i drejtë kur kërkoi vendim dhe kurajo. Sot i them lam të mirë Timeti dhe faleminderit për trashëgiminë e vyer që na la. Pasuesi i tij në Partinë Socialiste, kryeministri Edi Rama kujtoi vështirësitë e Fatos Nanos me arrestimin e tij, bashkëpunimi me të në parti dhe qeveri, si dhe deri tek lam të mira e sotme për njeriu që do t'i mungoj Tiranës ku u lind, por edhe Shqipërisë për kontributin e pamatë në krye të shtetit. Me Fatosin në ndam, thyem dhe rindam buk. Por historia e marrëdhënies sonë zhvilluar mes ekstremesh, nga birësimi im në familjen socialiste me bekimin e tij, deri tek vrasja e babait për marrjen e skeptrit të tij, nuk ka vend këtu në këtë eulogji. Më vjen krejt natyrshëm të mos të them lam të mirë, po thjesht mos vdek shkur Fatos Nano. Qindra lule hodhën qytetarët mbi ark mortin e ish kryeministrit Fatos Nano, i cili u vendos mbi shtratin e një topi, shoqëruar me truploj nderi dhe parakaloi për të fundit herë në bulevardin Dëshmorët e Kombit përpara kryeministrisë, ku shërbeu drejt banesës së tij të fundit. Lam të mirë Fatos Nano. Në shërbim të konsensusit. Ish kryeministri dhe njëherësh ish kryetari i Partisë Socialiste Fatos Nano, që dominoi skenën politike për disa dekada, u ndërrua nga i gjithë spektri politik shqiptar. Ish bashkëpunëtorët e tij në qeveri vlerësuan vizionin e Nanos si kryeministër për t'i dhënë prioritet paqes sociale. Deputet dhe ish deputet socialist vlerësuan Nanon për meritën e modernizimit të së Majtës shqiptare.
Fatosnano si lider i Partisë Socialiste në 14 vjet, kur nuk ka për të ndodhur më që në harkun e 14 vete, 4 vjet t'i kalosh në izolim dhe 8 vjet ta mbaq forcën politike në pushtet. Ishte liberal dhe u fokusua të gjëja që kishte më të domosdoshme në Shqipëria, që ishte paqja sociale. Ju dha lirinë e mundshme që të bëheshin njerëz më të mirë. E të bënë edhe një parti më të mirë se sa ajo që trashëguan. Më lejoni të përsëris që unë nuk kam ndonjë titull personal mbi zyrën e kryetarit. Përfaqësuesit e opozitës e nderuan Fatosnanun si politikan të moderuar dhe bashkëpunues me kundërshtarët politik. Vlerësuan marrëveshjet e arritura me shefin e qeverisë Nano me në fokus çështjet kombëtare, duke tejkaluar interesat e politikës së ditës. Unë do ta kujtoj Fatosnanun si njëri i mendimit dhe absolutisht i tolerancës. Asnjëri nuk është perfekt, por Fatosnanu mbi të gjitha kishte edhe tolerancë që pak politikanë shqiptarë kanë. Ky është një mundësi që ne të shprehim një angazhim të përbashkët. Prej përfaqësuesve të politikës, Fatosnanu vlerësua si drejtues me sens liberal, politikan që menaxhonte fitoret si kundër humbjet. Kanë përgatitur dokumentacionin e gjendjes ekzekutive të shtetit për të gjithë sektorët, i cili do të dorëzohet me protokoll. Ishin të shumë qytetarët që i dhanë lamtumirën e fundit ish kryeministrit Fatosnano. Mes heshtjes, një tensioni emocional dhe respektit të kthyer në kujtim, qytetarë të thjeshtë të gjeneratave të ndryshme kanë zgjedhur të thonë faleminderit në mënyrën e tyre. Politikan dhe ç'njeri ka qenë Nanua ka shkruar historia. Politikan si Nanua, këtij vendi nuk i vjen me, sidomos në periudhën e tranzicionit. E ka lënë edhe vetë si postulat, unë jam Fatosnano prapa vjen historia dhe do t'i vi historia patjetër se nuk ka politikan si Fatosnano që t'i vi me këtij vendi në këto kushte dhe në këtë kohë që jemi ne. Partia Socialiste ka humbur një nga figurat më të shuara. Jo vetëm Partia Socialiste, por gjithë populli shqiptar. Ai ishte një intelektual i jashtëzakonshëm, ishte një demokrat që Shqipërisë do t'i muhoj për shumë kohë. Fatosi ka qenë dhe mbetet personalitet për mua, një figurë ose figura më e rëndësishme e Partisë Socialiste në momente delikate dhe të veçanta. Ishte njeri për mua mbetet i tillë, fisnik me zemër gjerë, burr i zgjuar, më thënë ndërtonte marrëdhënie në çdo moment dhe me çdo. Shumë i mençur, shumë i drejtë dhe shumë i nderuar. Një përshtypje të tij në bisedat që u bënit, cili ishte meraku i tij? Ai ishte sepse që kanë të hallat të gjitha. Që nga më i vogël deri te më i madh. Ishte për gjithë. Sot nuk folën partit, sot folën njerëzit dhe ikja e Fatosnanos për shumë prej tyre është një moment ku politika bie dhe mbetet vetëm njeriu. Strukturat vendore të bujqësisë në bashkinë e Dropullit kanë ngritur një grup pune për përballimin e përmbytjeve gjatë stinës së dimrit. Janë zbrazur rezervuarët dhe janë pastruar kanalet kulluese. Megjithëse gjatë 3-4 viteve të fundit nuk janë shënuar përmbytje të mëdha në fushin e Dropullit, strukturat vendore të bujqësisë janë në gatishmëri për evitimin e tyre. Rezervuarët e zbrazur, por edhe kanalet kulluese janë në vëmendje të grupit të punës. Drejtori i Drejtorisë Administrimit të Ujrave, Pyjeve dhe Kullotave i Bashkisë Dropull, zoti Grigor Dushi, prononcua zyrtarisht për televizionin publik. Është bërë evidentimi i gjendjes ekzistuese të digave, të shkarkuzve katastrofik, të ujmbledhësave dhe të kanaleve kullues dhe vaditës. Është përcaktuar gjendja e tyre dhe është caktuar lista emergjente e ndërhyrjeve. Gjithsesi, disa nga rezervuarët në zonat malore të Bashkisë Dropullit paraqesin probleme teknike. Më emergjente për ndërhyrje në rezervuarët është rezervuari i Pepelit, i cili është jo vetëm i madh nga kapaciteti, por paraqet dhe dëme në rast se do ketë ndonjë dëm të madh për njerëzit dhe për institucionet që janë poshtë saj.
Komisioni gjatë verifikimit të gjendjes në teren rezultoi se kemi një dëm të madh në rezervorin e çatistës, tek rezervuari i madh i çatistës, i cili nuk ka mbajtur ujë për shkak sepse ka rrjedhje nga Saraqineska. Bashkia Drupull ka marrë të gjitha masat dhe së shpejti do fillojë ndërhyrja për rregullimin e Saraqineskës në mënyrë që ky rezervor të jetë gjithmonë i mbushur. Njëkohësisht, në Bashkinë e Dropullit është krijuar një grup pune për të evidentuar problemet edhe në rrjetin e vaditjes, për të marrë masa para përgatitore për sezonin e vitit të ardhshëm. Dhjata e re, botuar në Shqip në Selanik të Greqisë në 1827, do të vije plot bazuar në dorëshkrimin origjinal të Vangjel Meksit. Kjo iniciativë është marrë nga akademiku i diasporës Dhori Qiriazi. Lajmin profesori e ndau gjatë një leksioni të mbajtur në Universitetin e Gjirokastrës në kuadër të projektit RID. Profesor Dr. Dhori Qiriazi, profesor i gjuhësisë historike në Universitetin Aristotelit të Selanikut, është në përgatitje të botimit integral të dhjatës së re, sipas dorëshkrimit origjinal të Vangjel Meksit që daton në vitin 1820. Edhe pse është një punë e madhe, unë e kam marrë me shumë pasion, pasi ajo është një pasuri shumë e rrallë, jo vetëm për gjuhën shqipe, thot profesori. Dorëshkrim rruhet, është një kopje në fakt dorëshkrimit origjinal, rruhet por nuk është botuar integralisht. Tash ne po punojmë për ta botuar të gjithin dhe për të krahasuar me versionin e botuar në Korfuz në vitin 1827. Është një punë e madhe, po unë e kam marrë me shumë dëshirë, me zell, me pasion, sepse besoj që është një vlerë e cila duhet nxjerrë në dritë dhe është një vlerë që i kalon kufijtë e Shqipërisë dhe të Shqipërisë, ka një vlerë edhe për Greqishtën, po edhe për Ballkanin, për studimet ballkanike në përgjithësi. Dhjatën e re, Qiriazi e vlerëson si një nga veprat më themelore të gramatologjisë shqiptare të shekullit të 19 që shkencëtarët dhe historianët e huaj e kanë parë si burim dokumentar të rëndësishëm parësor të gjuhës shqipe. Flasim për mesazhin e Gjon Buzukut sot, mirë po s'duhet të haruar që mesazhi i Gjon Buzukut doli në dritë shumë vonë. U zbuluan në bibliotekën e Vatikanit në vitin 1912, mos gabojmë, dhe pastaj e botoi Indieri Çabej, i madhi Çabej, kështu që hyri në qarkullim shkencor shumë vonë. Gjithë shkencëtarët e huaj, gjuhëtar, historianë e tjerë të shekullit XIX kanë pas si vepër referimi dhe si burim dokumentar të rëndësishëm parësor të gjuhës shqipe, pikërisht për kthimin e, siç e quajmë ne, Meksi Gjirokastritit. Gjatë leksionit të mbajtur në Universitetin e Qerem Çabej, pikërisht për këtë botim në kuadër të projektit RID, Qiriazi solli edhe më shumë informacion për dy figurat gjirokastrite që nxorën në dritë dhjatën e re në gjuhën shqipe. Grigor Gjirokastriti ka qenë redaktori i përkthimit të parë në gjuhën shqipe të dhjatës së re, të cilin përkthim në fakt e realizoi, po ai vdik dhe nuk e pa të botuar, Vangjel Meksi. Edhe Vangjel Meksi ka qenë doktor në oborin Alipashës, një njeri i studiuar në perëndim, mjek në profesion, po dhe i dashuruar pas gjuhës hamtare, gjuhës shqipe, ai kishte studiuar janin greqishtë, e njifte mirë greqishtën, por Ali Pasha e çoi me studime në perëndim për të bërë mjek dhe aty fitoi dije, kur kthehet në bazë dokumentash, dim, por nuk e kemi në duar për fat keq, ai shkroi një gramatik të gjuhës shqipe. Në vazhdim, përfaqësuesit e shoqatës biblike në Londër, e cila i kishte vënë vetes detyrë të përkthente në gjuhët amtare të gjithë popujve të botës dhjatën e re, fjalën e Zotit, e gjetën dhe i thanë që ti do marrësh përsipër të përkthesh dhjatën e re. Nënshkruhet një marrëveshje dhe Meksi në vitet, marrëveshja nënshkruhet në tetor të vitit 1819 dhe brenda një viti me një punë shumë intensive Meksi arrin ta përfundoi përkthimin. Po është një odise e tërë pastaj fati përkthimit, vdes Meksi në vitet e revolucionit të 1821-shit, kështu që i ndodhur Grigor Gjirokastriti në Korfuz, sepse e përndiknin turqit, ai kishte marrë pjesë në revolucionin grek, ka qenë mitropolit i ishullit Eubeja, sot i themi ne Evia, në greqisht e tjera, ku kishte shumë arvanitas. Fakti që ky dinte shqip e ka bërë patriarkanën e atëhershme të Stambollit që ta caktoi mitropolit në Eube, sepse aty ai u përcinte fjalën e Zotit besimtarëve edhe në gjuhën arvanitas apo në gjuhën shqipe. Gjirokastriti pra merr përsipër redaktimin e përkthimit të Vangjel Meksit.
Programi i ri është një nismë që afron në diasporën akademike shqiptare me universitetet e vendit për të ndarë ekspertizë, përvojë dhe vizione të reja në fushën e kërkimit shkencor. Shtëpia tradicionale e mësuesit në pension Mihal Dako në Dervician tashmë do të jetë selia e shoqatës kulturore Dervi. Antarët e shoqatës, por edhe të ftuar të veçantë, morën pjesë në inaugurimin e shtëpisë së Dervit. Ruajtja dhe kultivimi i traditës ka qenë një virtyt i kahershëm i banorëve të fshatit Dervician në Dropull. Të moshuar, gra dhe vajza të reja po tregojnë një kujdes të veçantë pas largimit të shumicës së banorëve në emigracion. Gjatë viteve të fundit u krijua shoqata kulturore Dervi për të përçuar më shpejt dhe më saktë këtë mision shoqëror dhe patriotik. Derviciani është një komunitet me traditë në zhvillimin e aktiviteteve, por vitet e fundit konstatuam se duhet diçka më e organizuar. Prandaj vendosëm një grup njerëzish të krijojmë shoqatën kulturore të Dervicianit, Dervi, e cila të prezantohet në publik me një statute dhe me aktivitete më serioze se sa më përpara. Funksionon 3 vitet e fundit, edhe gjatë kësaj periudhe kemi marrë iniciativa shumë të rëndësishme për traditën dhe kulturën e zonës sonë, siç janë festivalet e përvjetshme që organizojmë çdo gusht, janë simpoziume shkencore në lidhje me traditën dhe me zakonet rritet e zonës së Dropullit, prezantime librash, aktivitete të ndryshme me fëmijë, me mosha të ndryshme të organizatës sonë. Mësuesi veteran Mihal Dako jeton prej vitesh në Greqi, prandaj ka vendosur që shtëpinë e tij ta kthejë në selinë e shoqatës kulturore Dervi. Kjo kurorzuar me një ceremoni tradicionale ku ishin të pranishëm drejtues vendor, ambasadoria e Greqisë në vendin tonë zonja Konstantina Kamici si dhe banorë të zonës. Nisma e radhës e organizatës sonë ishte të gjenim një ambient ku të strehoheshin të gjitha këto veprimtaritë. Kështu konstatuam se ekziston një shtëpi me një historik të rëndësishëm në lidhje me historinë e komunitetit tonë. Biseduam me pronarët e shtëpisë dhe ata me dashamirësi shumë të madhe na e ofruan shtëpinë për përdorim. Anëtarët e shoqatës vendosëm që brenda një periudhe të shkurtër duhet me patjetër të rikonstruktojmë këtë ndërtesë, edhe deshëm që kjo shtëpi të ketë atë ngjyrat e traditës të viteve para 90-s, ashtu siç jemi rritur në shtëpitë me elemente karakteristike të zonës sonë. Këtë aktivitet që organizuan në muajin gusht në Dervician, drejtuesit e shoqatës Dervi lajmëruan nismën për krijimin e muzeut etnologjik. 75 vjeçarja nga fshati Klishari Dropullit, zonja Irini Doko, prej 60 vitesh ushtron profesionin e rrobaqepses së veshjeve tradicionale popullore. Kostumet i qep me porosi nga banorët e zonës, por më të shumtët i dërgon tek emigrantët të Dropullit në Greqi. Tradita në Dropull ruhet dhe kultivohet edhe në fshatat më malor. Klishari është njëri prej këtyre fshatrave. Pikërisht këtu, në këtë fshat, zonja Irini Doko jep kontributin e saj në heshtje për kultivimin e traditës. Tashmë, ajo 75 vjeç. Për maratonën e saj prej 6 dekadash në fushën e traditës, e ka filluar që në moshën 15 vjeçare. Ka ecur të gjurmët e nënës së saj, Evan This. Nga fshatrat. Edhe nga Jorgo Çati, vinë. Po nga jashtëtetit? Jo, nga jashtëtetit, jo. Nga Athina, po. Nga Greqia. Nga Greqia, po. Njerëz që ikën këtej dhe kanë punë andej. Edhe vajza e saj, që jeton në Greqi, e ushtron këtë profesion, por nëni Irini është pak e përmbajtur, për sa i përket vazhdimësisë së profesionit nga brezi i ri. Bisedova me ndonjë, s'merdi ndonjë këtu të më thotë kam interes. Megjithatë, jashtë mikrofonit ajo shfaq brengën e saj. Asnjë drejtues vendor nuk është interesuar për problemet e saj profesionale gjatë 35 viteve të fundit. E martuar me një të panjohur, titullohet komedia që brenda muajit i saponisi do të shfaqet për publikun e qytetit Gurt. Kjo pjesë italiane vihet për herë të parë në një skenë shqiptare nga trupa profesioniste e teatrit Zinisako. Nëntori do të shënojë edhe shfaqjen e parë teatrale për sezonin e ri nga trupa e teatrit Zinisako. Është komedia italiane martuar me një të panjohur, e cila do të vinë në interpretimin e 7 aktorëve. Surprizë për Ardarsin Gjirokastrit është edhe përfshirja në këtë pjesë e aktores së njohur të humorit Delina Disha.
Trupa profesioniste e teatrit Xhini Sako ka nisur provat për shfaqjen e radhës. Është një shfaqje shumë interesante, është një komedi, është vendoset për herë të parë në Shqipëri, është e martuar me një të panjohur. Ku në qendër të saj është një grua, e cila duke marrë shkas nga një tradhtie të shoqit, krijon një lojë për të duke pretenduar se nuk e njeh, po kjo rrethan kaq interesante do të shkaktoj te publiku, jo vetëm të qeshura, por dhe sigurisht do të përcjell mesazhe shumë të rëndësishme për ditët në të cilat ne jetojmë. Dua të them që këtë radhë, pjesë e shfaqjes dhe bashkë me trupën e teatrit të Xhini Sako do të jetë edhe një prezent shumë interesante. Kemi fatin të bashkëpunoj me Delinda Dishën. Kjo vepër me një autor italian do të vi për publikun Gjirokastrit në fillim të nëntorit, akoma nuk e kemi vendosur datën, por shumë shpejt do të jemi gati për ta dhënë shfaqjen. Shfaqja është vënë në skenë me regjita Aleksandër Kondi. Kondi gjithashtu e ka realizuar vetë përkthimin e pjesës nga italishtja. Luftëtari do të presë në shtëpinë e tij të hënën ekipin e Besës për të përballur në javën e 9 të kampionatit shqiptar të futbollit. Edhe këtë ndeshje bluzinjtë do të luftojnë për marrjen e një rezultati pozitiv. E hëna do të sjellë në Gjirokastër ekipin e Besës në kuadër të javës së 9 të kampionatit. Pas barazimit me Laçin, bluzinjtë shprehen optimist. Unë kam marrë rolin e kapitenit tani. Është një detyrë për të bërë, pasi kapiteni ton është i dëmtuar për momentin. Është një privilegj për mua që të jem kapiten i luftëtarit. Ndeshjen me Besën e presim shumë mirë, ekipi është në gjendje shumë të mirë, edhe fizike, edhe psikologjike. Kemi një rritje nga momenti skuadrës, edhe rritje morale dhe fizike gjithashtu. Kjo është një gjë e mirë për ekipin, shpresoj që vetëm mbarë edhe të vemi atje ku duhet. Ekipi Besës është ekip i mirë, kanë përbërjet vetë lojtarë me cilësi, pavarësisht pozicionit tabelës se ku janë, kanë bërë një nisje jo të mirë të kampionatit, por ne nuk do nisemi nga rënditja që ata kanë. Ne do nisemi të e shohim si ndeshje të radhës, edhe ne shohim veten tonë, nuk do të shohim as një lloj kundërshtar, si vendi i parë, si vendi i dytë, si vendi i fundit, për ne ka të njëjtën vlerë, të njëjtin vlerësim. Do e marrë vlerësim maksimal si çdo ndeshje edhe kavaja. Për numri 1 të pankinës Gjirokastrite, Besmir Shabani, Besa është një ekip i mirë investuar, por ai shprehet besim plot te djemtë e tij. Duke pas parasysh që ndeshjet janë afër, normalisht duhet të marrim masa të freskojmë ekipin sa më shpejt, të jemi të gatshëm për ekipin për ndeshjen e radhës. Kuptohet që Besa është një ekip i mirë investuar, është një ekip që ka marrë goxha lojtar në ekipin superior, ka bërë një merkato goxha shumë të madhe. Gjithsesi ne futemi në fushë kudo qoftë kundra Besës, Laçit apo Skënderbeut, që janë ekipe që kanë dhënë tonus kampionat shqiptar, po edhe gjithashtu luftëtari nuk është mbas. Po rritemi ndeshja në ndeshje dhe shpresojmë që të bëjmë më të mirë. Kam besim te çunat edhe duke qenë gjithë bashkë, duke qenë si me tifozat, si me stafin drejtues, me lojtarët, duke qenë një trup, një mendje dhe një qëllim, besoj që asgjë s'është pamundur. Aktualisht, luftëtari renditet në vendin e 8 të tabelës së klasifikimit me 9 pikë, ndërsa kavajësit mbajnë vendin e 10 me 7 pikë. Përfunduam këtu të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ju falenderoj për vëmendjen, ndahemi bashkë në Ruta Kopshte.